Drejtoria e infrastrukturës ka nënshkruar memorandum bashkëpunimi me Ministrinë e Linjes, në të cilën fokus është asfaltimi i rrugës që lidh fshatrat Babushiri, Cernil e Mirosh. I pari i kësaj drejtorie, Meriton Hajdini, ka treguar se në mesin e shumë kërkesave është zgjedhur ky projekt, shuma për të cilën nga ana e ministrisë është përcaktuar vetëm 400.000 euro. Pastirës publike të zëvendës ministrit të Durmishi për aplikimin e komunave për projekte në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës, ne si komune Feriza kemi bërë shumë kërkesa, ku kemi arrit marrëveshje me Ministrinë e Infrastrukturës për rrugën kryesore nga fshati Babushiri deri në fshatin Cernil dhe deri në fshatin Mirosh. Projekti i dorëzuar nga ana e komunës ka qenë me vlerë 3.9 milion, ku Ministria e Infrastrukturës ka filluar me një përkraje për 400.000 euro, ku na është premtuar që në vitet në vijim do të rritet ky buxhet që në mënyrë të shpallën edhe lotet që do të mbesin, pasi që nuk ka mundësi gjithë projekti të shpallet për një herë, pasi që nuk është ndarë buxheti i mjaftueshëm për mospallje gjithë. Jemi në bisedime dhe besoj që do të arrijmë që në këtë armën të bëtë kë rishikimi buxhetit për mushpollë dhe pjesa tjetër e mbetur, posa të kryen gjitha procedurat, ne do të fillojmë me tenderimin dhe me punët që do të bëhen për zgjerimin e rrugën nga fshati Babosh i Ri deri në fshatin Cernil dhe në fshatin Mirosh. Duke ditur gjendjen aktuale të kësaj rruge, sipas drejtorit, investimi ka qenë shumë i nevojshëm. Duke ditur që është rrugë kryesore që lidh shumë fshatra, fshatin Mirosh, fshatin Cernil, fshatin Surçin, rruga kryesore nga Babushi deri me lidhjen e këtyre fshatrave është mbetur edhe rrugë ngushtë dhe është dëmtuar shumë. Për këtë është investim shumë i nevojshëm që të zhvillohet kjo zonë si në ka aspekti ekonomik për këtë fshatra, duke ndihmuar zhvillohet edhe bujqësia më shumë në këtë fshatra, si edhe mirëqenja qytetarëve, duke pas parasysh që rruga është edhe ngushtë dhe me dëmtime. Ka pas nevojë shumë dhe për atë dhe kemi bërë kërkesën për këtë rrugë. Kemi bërë dhe kërkesa shumë të tjera, po nga buxheti i limituar i ministrisë nuk kanë kaluar, kështu që shpresojmë që kërkesat tona të ardhmen mos mbesin vetëm kërkesa. Përveç këtij projekti është nënshkruar edhe financimi për nënkalimin afër stacionit policor në Ferizaj.